Pas ditën e sejntës në Muzeun Kombëtar të Fotografisë Marubi në qytetin e Shkodrës është hapur ekspozita me titull Dy rrugët e Hidromenos, një ekspozitë e kuruar nga artisti i njohur Adrian Paci, që vendos përballë një seri fotografike të Kolit Hidromenos me pikturën e tij të mirë njohur Dy rrugët. Koli Hidromenos në këtë ekspozitë na shfaqet në një fytyrë tjetër. Dhe na shfaqet nëpërmjet dy rrugëve. Dy rrugë është titulli i pikturës, e cila me bujari i është dhënë kësaj ekspozite nga muzeu i qytetit Shkodrës. Dy rrugët janë edhe dy gjunët artistike me cilat i Hidromeno në shfaqet. Aja është në këtë ekspozit po aqë fotograf sa dhe piktor. Në muzeu në fotografisë Marubi, Koli Hidromeno është sot plëtsisht në shpit vetë. Kjo ekspozit duhet jetë një rast që figura dhe kontributi ti si fotograf të studion dhe të analizon edhe ma thellë. Në hapjen e kësaj ekspozite, mori pjesë edhe Ministria Kulturës Mirela Kumbaro, si dhe figurat e tjera të artit në qytetin e Shkodrës. Drejtori i fototekës Marubi soli në vëmendje apelin për të kaluar 1300 negativ të Koli Hidromenos nga qëndra studimeve albanologike pranë kësaj fototeke. Përris janë vëmendje edhe njëherë apelin për kalimin pranë muzeut Marubi të 1300 negative të Koli Hidromenos që aktualisht nolën në qëndrën e studimeve albanologike, theksoj për të ruajtur dhe konservuar si pas kushteve bashkohore të cilat në Shqipëri i disponën dhe ofron vetëm arkiva e muzeut tonë. Pjesë kësaj ekspozite ishin edhe disa punime në pikturë të Hidromenos, të pa ekspozuara më parë si ajo Shën Pjetrit, Shën Palit me katër ungjilltarët dhe Betimi i Rem.